Kam 4 vjet që jap qira, nuk më deli lekët, ma 130.000 lekë e di jo jo. Të lutem të duhu. Ja shumë, e kam artu me veqare. I kam vdek njerë së tyre. Dakor? Jo, ato i du forë, anë i di. Jam shumë nuk. Rruj qëtësin. Dakor? Hajde, më shafon. Në farë qikë mësë me jap qira. Jo, 20.000 lekë s'kam artu. Jo, jo. Hajde, hajde një të tjerë dhe. Ka qitë që shërbejnë, por nuk o zonja në është